Pas ditën e djeshme pa gjurmë solli dy histori të humur ish brënda muajt gusht. Flamura Bazi 62 vjeç dhe Venera Gjolena 19 vjeçe. I moshuari Flamura Bazi ish larguar nga shtëpia në orët e vona të 14 gushtit në drejtim të paditur. A i vonde nga skleroza dhe para një viti kishte pësur një hemoragji cerebrale, ku i kishte dëmtuar krahun e djath dhe i kishte si edhe probleme me njërën këmbë, pasi ecte me vështirësi. Në fakt, ne kemi ditur që a i ka dalë nga shtëpia në mëngjes, në orën 6 mëngjesit, nga që në orën 7 është zgjuar e shoqja, edhe nuk e ka gjetë në krevat. A i ka kujtu se ka dalë për gjiro, edhe ne jemi shpërndar gjithë nga kërkut, në një fjalë, nga ora 11 mbrapa, sa deri në orën 11 kemi lanë hajtë se do dali, do vi prapë. Do kthehet? Po, do kthehet. Po? Kështu e kemi ditë deri ditën e 5 apo 6-ën, kur kemi hapë kamrat e kemi ca kamra aty, te hyrja e pallatit. Dyshohet se Flamura Bazi është ngritur nga gjumi në mbrëmjen e 14 gushtit, dhe nga pamjet e marra nga kamrat e sigurisë, tregohet qartë që ka marrë rrugën drejt plazhit. Në momentin që ka dalë nga shtëpia, ka pasur të veshur një bluzë me mëngë të shkurtra ngjyrë të bardhë dhe një pal pantallona, po të shkurtra ngjyrë të zezë, si dhe mban dhe kapele. Uroj që kush ta shikoj të njoftoj që të bim gjurmët e ti. Informacionet që mbërritën mbrëmjen e djeshme tregojnë se ky i moshuar është parë në zonën e kombinatit në Tiranë. Po pas ditën e djeshme u trajtua rasti 19 vjeçares Venera Gjolena nga Berati, nëna e një djali 2 vjeçar, është larguar në orët e vona të natës së 17 gushtit, duke lënë bashkëshortin dhe djalin në gjumë. Mendoj se ka kaluar kanë kë jam ndonjë dhe është edhe nga dritarja, dhe është pusë te ujë kthej. Ka vënë. Ka mendoj mirë, ka vënë çunin në gjumë. Gjë tjetër s'dim. Sipas babait i cili ndodhi prezant në studio, u mësua se marrëdhëniet mes vajzës dhe dhëndrit kishin kohë që ishin ftohur. Nga ana tjetër receptorit reagoi dhe vet Rushit Gjolena, bashkëshorti të humbrës ku i uroi të ishte mirë dhe të vazhdonte jetën e saj. Dyshohet se Rea ka nisur një tjetër raport dhe mund të jetë larguar me një person nga ura vajgurore drejt Romës. Kush ka një fije respekti? Për familjen time, për fëmijët e mi, ne të bëjmë një alo. Ndoshta kur të ti edhe anonim. Shpresoj shumë që një ditë ajo do ta nxjerrë kokën po. Të ti dhe këta Venera, që ose në adjon. E jema, sa po vjen po degradojt, pra ndaj them, shpejtoj, bëve gjallë, edhe vazhdoj jetën pastaj. Informacioni që mbërriti në redaksinë e Vajgjurmë ishte nëpërmjet një miku të saj, i cili tregoi se kishte takuar vajzën dhe ajo ishte shprehur se ishte e mërzitur dhe nuk dëshironte të kthehej më në familje. Këto janë dy historitë që trajtuan pas ditën e djeshme, 62 vjeçari nga Golemi që ndërkohë regjia më ndihmon me pasaportën televizive, Flamura Bazi, dashurmiq që është 62 vjeç, me Lidia Golem është larguar nga shtëpia mbrëmjen e 14 gushtit në drejtim të paditur. Informacioni që mbriti mbrëmjen e djeshme redaksinë e emisionit Pajgjurm tregon se ky 62 vjeçar është parë në zonën e kombinatit këtu në Tiranë, por ende ne nuk kemi arritur në gjurmët e tij. Kush e shikon Flamura Bazin? Është i lutur të lidhet më një herë me emisionin Pajgjurmë, pasi ai rezulton i humbur që prej 14 gushtit dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Ky 62 vjeçar vuante nga skleroza, momenti që ka dalë nga shtëpia ka pasur të veshur një bluzë të bardhë dhe një pal pantallona të shkurtra ngjyrë të zezë dhe mbante kapele. Ka probleme me ecjen. Ndaj ju bëj thirrje të gjithëve ju të dashur miq, nëse e shikoni këtë 62 vjeçar, jeni të lutur të lidheni më një herë me emisionin Pajgjurmë. Pas ditën e djeshme, ne trajtuam dhe rastin e një 19 vjeçare, Venera Gjolena nga Berati, e cila dhe ajo ishte larguar mbrëmjen e 17 gushtit të këtij viti nga Vojaniku, nga fshati Vojanik i Berati dhe nuk dihet asgjë për fatin e saj. Babai i Venerës ka qenë në studio, ka rrëfyer gjithë historinë dhe dyshonte se Venera mund të jetë larguar me ndonjë person tjetër, mund të ketë nisur një raport tjetër dashurie dhe mund të jetë larguar drejt Italisë dhe mund të jetë rënë pre e trafikimit, por ende nuk dihet e vërteta. Venera datën 17 gusht u largua nga shtëpia, po atë ditë ajo ka dërguar një mesazh bashkëshortit të saj ku tregonte se ndodhej në qytetin e Beratit dhe do kthehej për disa ditë. Ishte e mërzitur. Por ende nuk kemi arritur në gjurmët e Venerës, e cila në momentin që është larguar ka marrë me vete edhe dokumentat e saj, ndaj dhe babai dyshon që mund të ketë dalë jashtë Shqipërisë. Unë në këtë moment do të lidhem me një person i cili quhet Artur Hoxha dhe ka pasur kontakte me Venera Gjolenën. Da kemi një lidhje telefonike, ai është miku i Venerës. Me shpresën për të mësuar ndonjë detaj më shumë për këtë 19 vjeçare që rezulton e humbur që prej 17 gushtit dhe e përshëndes në këtë moment Arturin. Artur, përshëndetje. Përshëndetje, Obeta. Unë të falenderoj.
Të falenderoj që je lidhur me redaksinë e emisionit Pa Gjurmë dhe do na japësh informacione për këtë 19 vjeçare Venera Gjolenën. Ju vet kur keni folur për të fundit me këtë 19 vjeçare? Ka qenë në fakt kontaktet kanë nisur në fakt shumë më përpara. Pra si jeni njohur ju me Venerën? Po. Ka qenë një komunikim në rrjetin social, duke qenë se jam aktiv në rrjetin social Facebook. Po. Dhe nga postimet e mia vjen një si nisi komunikim, më shkoi mesazh, të gjitha filluan të flisnin. I kërkoi një komunikim i thjeshtë, para në një tregon se ishte martuar, kishte një fëmijë që ende nuk ishte mbushur një vjeç. Kontakti i parë ka qenë ku fëmija i saj, unë nuk kishte mbushur ende një vjeç. Ka qenë diku muaj qeshor, që ka nisë kontaktet e para, po, qeshor. Ka qenë muaj qeshor që ka nisë kontaktet e para, po pas bisedën normale ka filluar diku javën e parë të korikut. Kontakti që ishim po thoi se çdo herë sepse ishte dhe ajo shumë aktive. E kuptoj, e kuptoj. Ju keni pasur dhe komunikim të vazhdushëm për afro një vit me këtë 19 vjeçare nëpërmjet Facebookut. Por kontaktin e fundit kur e ke pasur? Pasi familja prej 17 gushtit nuk ka si kontakt me vajzën. Ju kur keni folur për këtë fundit? Në kohën e drekës. Në kohën e drekës u kujt date? Po, në 17 gusht, po? Ka qenë, dhe më thotë, unë njëse do të vinë unë vajgurore. Pra, në 17 gusht, ditën që vajza është larguar, ka lënë takim me ju, por të takuar me ju. Por ishte jo atë ditë, por ditën tjetër. 18 gusht. Njëse në mëngjes, më tha, po? Unë do vita, do bëj një rrugtim, tha, i thash, po fëmijën, me këtë të lësh, po fëmijën, tha, s'ka gjëse e mamburi, tha. Po? Thash, përse do vjesht, kam disa punë të mija. Dhe ku e latë takimi, në cilin vënd? Thjesht tek kësjesa, rrugët që vinë nga Beradi, aty ku të ndojnë ato buzët, ishte momentin që ndojnë fugona tek stacioni i urës vajgurore. Ky takim, për çfarë do realizohesh, Artur? Jo, thjesht ka qenë një komunikim, një komunikimi i pashëm, një komunikimi i pashëm, po? Thjesht me që ti je në Beradi, sepse unë kam qenë poshnje, kam qenë në shatin poshnje të Beradit, po? Dhe më tha, me që ti e aty, tha, dhe me që komunikimi është shumë misur, shumë fjesë të njerës, një takime që jë shumë afer, tha, nuk ka problem për të takuar. I thash, nuk më ka probleme, tha, sepse është komunikim fjesë njerëzor, nuk ka të prisë. Jeni takuar në 18 gusht me vajzën? E kam pritur në datë, duke qenë se unë kam vizitur. E kam pritur atë ditë në mëngjes, në orarin që ne, që ajo më tha të parkën, që të tha që më rinë dhe diku në orën 9:10, do t'jem aty, tha. Po. Dhe e kam pritur të stacioni urës vajgurore dhe Venera nuk kam rritur. Nuk e kemi takuar Venerën? Jo, nuk e kam takuar Venerën. Dhe në gazetari, Ermali në Mosgaboj, e kishten që është takuar, por nuk e kam takuar, por i shlen takimet të që në datën 18, të takueshim në stacionin e urës vajgurore. Vajza 19 vjeçare është larguar nga shtëpia mbrëmjen e 17 gushtit dhe ka lënë takime ju mëngjesin e 18 gushtit. Ndërkohë që ju po deklaroni që nuk jeni takuar me Venerën. Jo, nuk i kam takuar. Nuk ka ardhur atë ditë. Pas 18 gushtit keni pasur komunikim me këtë vajzë, qoftë nëpërmjet Facebooku, telefonit? Jo, në telefon nuk kam pas kontakt. Numër kontaktit të saj nuk i kam pasur. Vetëm nëpërmjet rrjetit social Facebook keni folur. Nëpërmjet rrjetit social, nëpërmjet postave të dërguara nga ana e saj, fotot cilat i kam parë dhe dije gjatë emisionit, njëra nga ato fotot që cila ishte me zbukurim në Mosgaboj. Po. Ka qenë në rrjetin social dhe ato foto më ka nisur. Ato foto jo më ka nisur. Dhe i kam thënë, nuk dua foto, i kam thënë interneti, sepse më ngjalli dyshim, thash do jetë në një me adresa falso, siç bëjnë shumë. Dhe i tash ju nuk kishit takuar asnjëherë me këtë vajzë. Ishte hera e parë që takoheshit. Po. Hera e parë që do takoheshit. E qartë. Unë të falenderoj për të gjitha këto detaje, ne do flasim dhe pas emisionit, pasi kemi nevojë për ndihmën tuaj, për të arritur sa më shpejt në gjurmët e kësaj vajze. Të falenderoj, Artur. Odeta ishte të diçka, ajo që më bëri përshtypje se në momentin që unë i kam shkruar në mëngjes, po? Duke parë që nuk më rritin diku e prita dhe në nëndë e gjusëm, po? I kam njësër t'i shkoj një mesaj, se e kam njësër në më njëz, në më pet, një të shkemi, një më njëz dhe më pas një të shkemi, nuk më këtheu përgjigje, i pa mesajet, kurse në orën nëndë e gjusëm, e pas që mi shte bërë blog, po se kam mbyllur adresën e Facebookut, se më bëri blog,
ju ka bllokuar. E qartë. E qartë situata. Dhe që në ai moment nuk kam kontakt me të. Kam hyrë shpesh tani kam humbur telefonin, po dhe në kompjuter që kam hyrë këtë ditë, kam parë se nga jo i kanë dërguar ftesë në adresa tjetër po e imja. Më kupton? Kam dy adresa që një kam hapur tani kot, po jo kot telefonin, po kam mesazh. E qartë, edhe ju nga ana juaj po bëni të pamundur për të rilidhur kontaktet me këtë vajzë. Po pa tjetër, nuk i di se komunikimet e fundit. Nga një adresë tjetër, megjithatë do mundohem që vetë nëse do të arrit kontaktin sërish me të, dhe më pas do të shikojmë, po uroj që të kthehet pa familje. E urojmë. Jo vetëm për fëmijën, por edhe për dy prindrit, babain e saj të cilin ishin në studio, dhe gjithë njerëzit e familjes të cilët ajo ka. Të jo vetë familja që ajo kishte krijuar për të pasur. E qartë. Është një është diçka që të vret. Unë të falenderoj Artur, unë të falenderoj për këto informacione që na dhe këtë pasdite dhe do mbetemi në kontakt. Të falenderoj.